Sot për paraditën në selinë e presidencës është zhvilluar ceremonia e betimit të katër ministrave të rinj. Ministri i Mbrojtjes Spiro Vëngu, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, ministri i Financave Petrit Malaj, ministri i Ri për marrëdhëniet me parlamentin, Tauland Balla janë betuar mbi kushtetut para kryetarit të shtetit. Betohen. Në ceremoninë e betimit mori pjesë kryetaria e re e parlamentit Elisa Spiropalli dhe zëvendës kryeministja Belinda Balluku. Kryeministri Edi Rama lajmëroi ndryshimet në qeverinë 28 korrik gjatë punimeve të Kongresit Partisë Socialiste. Lideri i mazhorancës Rama zgjodhi emra teknik për të drejtuar tre prej ministrive më të rëndësishme të kabinetit, siç është Ministria e Brendshme, Mbrojtja e Financat. Një ditë më parë, presidenti Beka i dekretoi emrat e përsëritur nga shefi i qeverisë dhe pas ditën e së martës parlamenti miratoi ndryshimet në qeverinë.